mirëmëngje të ndëruar të shikues të Albi UK TV, mirë se keni ardhur në emisionin në çdo shtunë të orës 18 personazh Alb. Tashmë dalë nga dalë po bëhet 6 vjeç emisioni ynë, me të ftuar nga më të ndryshëm shqiptar të suksesshëm nga Shqipëria, por jo vetëm, shqiptar nga anë marr botës, dhe të cilët unë i falenderoj pa diskutim shumë, por njëkohësisht duhet ta falenderoj dhe të përshëndes gjithë ato persona që janë në listën për t'u intervistuar në ditëve të javëve të muajit në vijim. Në këto momente e përshëndesim të ftuarën tonë speciale, një këngëtare të minjohur, këngëtare nga Shkodra, por jo vetëm, sepse Mimoza Astaka është gjithandaj, këndon në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në diaspor, në Angli. E dashu, kur do të kemi? Kur të na bëni festën juve. Hajt marsha të keqen. Mirë se erdhe Mimoza Astaka, mirë se erdhe e dashur. Mirë se gjitha e dashur Gracila. E i përshëndes edhe gjithë ata që po na ndjekin. Faleminderit shumë e dashur. Mimoz, duke qenë se kemi aq shumë gjëra të bukura për diskutuar, unë do të kisha dëshirë të fillonim të startonim me një herë intervistën bashkë bisedimin. Mimoza, do na tregosh diçka nga priardhja jote familjare, pra shkurtimisht. Pra ti vjen nga një familje me tradita, kështu që na trego pak që të njihemi disi edhe më mirë me Mimozën. Shkurtimisht, le rrit në Shkodër. Po po, ajo dihet. Dhe tradita. Të është unë e qishe vogël, në mlaut e babat, dhe shok vetë, edhe i bishim kitarës, e knoshim me baben, mata, koke një Gjovalin Bianco, shumë njëri mirë. Ati u mladoja jemi i kora kitarës, bësh me një bërë shkrelin, konken shumë të mrekullu shumë dhe ta. Edhe qishë këmi, kisha pasion, me kënu, me umar me muziken, pa ja se shprejsha gjithë konë, pa kënu usha vetë. Qepin e kisha mu marrë në muzikë. Pa ditër, Mimoz e dashë me faqë të ndërpres, kush e ka zbuluar talentin tënë të kënduarit? Pra ka qënë dikush nga familja, nga shëqëria, nga shkolla, nga komshit, nga rjethi familjar? Kush ka qënë aji që ka shprejhur bindjen e plohë që Mimoz Astaka ka talent muzike, do të bëhet këngëtare një ditë? Kush e ka shprejhur i pari? E pari ka kënë profesor jem në shkollën të djeqarës Adjo Alili, ka kënë Qesk Qepa, mësusi muzikës ka kënë, edhe ajë në qanë mu, thot, a din thot se ti ke prirë, e thot, për mu ba kantare. Thot, ma këna thot atë kënë në Zamaku i Prizrejni, thot, ma këna me kënë tim postum i herë, me zati im postum një hira. Allon fillajnë klasë të këmë, ti thot ke me vazhdu pa tjetë shkollën e muzikës, thot. Edhe dhe të bash kënë profesor Qesko. Edhe fillajtu më aktivizu me festivale fëmish, me koncertet e shkollës. Ati më samlejna fillova të e po që unë du të vazhdoj me kënu, du të marrë me kangen. Mimoz i dashur, kur ke dalë për herë të parë në skenë? Pra që je prezentuar në një skenë të Mirfield, pra në një festival fëmish, në një festival kombëtar, apo qëfar, kur je prezentuar me skenën, me emocionet e skenës për herë të parë, zemër? Në festivalet e fëmive. Aty për hirtë të parë, kam kënë, se maj menë, kam kënë një që në klasë 5, 6, pra, dikute 9 vjeqë dhe 10 vjeqë, jo më, pra një fëmi vogël. Me qëfar këngë je prezentuar e dashur Mimoz? Qëfar ki kënduar? Shumë vite po të ashti, duhet të përgjigjështi. Ka kënë një këngë debatikut, një këngë debatikut ka kënë atë, të ashtë nuk e maj menë për momentin se maj menë, se nga që edhe emocionet. Edhe emocionet, se a ka vite, po këken ka nga debatiku diçka. Oke, mirë. Pastaj si ka vijuar jeta jota artistike, Mimoz? Atëherë, marova shkollën të vjeqare, edhe një ko që baba jëmë po interesu të qëfa shkollët do të vazhdojnë Moza, a do të qëkojnë të izet e teta, a do të qëkojnë të Jordan Misja, unë i kësha prej masorës të mësimit që kosha në shkollë të muzikës, bësha prova, baba nuk dite gjo se unë jam të vazhdu, për dosha me vazhdu shkollën e muzikës. Për ardi koha për me dal, ata listat e fituzve, unë shkova vrepe, pava kur e shabë që kisha fitu, konkursin të shkollën e muzikës. Dosh konkursin, u pareqita shumë mirë, edhe kisha fitu drejten për me vazhdu shkollën e muzikës, për në kja kova. Atiro befasu, baba dhe mama, kretu befasu në si ka mundësi, në doshe me gjithë një shkollë tjetë, si ka mundësi që doli ty. Gjithë shka e kam pas me pasion qish e vogël.
Pra, mos e dashur, kuptohet pasioni dhe talenti asnjëherë kanë qenë gjithmonë, kanë përqafuar fort që në fëmirin tënd të hershme deri në ditët e sotme dhe mendim Zotit gjithmonë, gjithë jetën tënde ashtu të shoqëroshin gjithmonë. Mos, do të kisha dëshirë të dija diçka. Duke qenë se ti ke kënduar që e vogël, ato emocionet e fëmirisë a i mban mend, a i përshkruan dot kur je paraqitur në skenë apo është e vështirë ti kujtosh? Emocione kam pas qysh ditën e parë që kam këtu edhe Po mos vazhdoj më thuaj që ke edhe sot emocione. e vazhdoj e kam emocione. Vazhdoj e kam prapë emocione. Po pra, po e shikoj unë pra të po mundohem pa. Që ta krijoj intervistën sa më familjare, sa më qetë e mirë, sepse po e shikoj që ti ke emocione, po nuk ka problem. Intervista do të shkoj për sëmbari, unë kam besim të këti pa diskutim. Mimoze Dashur, shkolla muzikës, 14 vjeç, pra ti ke filluar shkollën e muzikës, një adolishente e bukur e asaj kohe, disa vite, disa dekada më parë. Si ka qenë adolishenca jote, si ka qenë fillimet e shkollës muzikës, si ka qenë në përgjithësi shkolla muzikës asaj kohe? Shumë e mrekullueshme. Shumë shumë e mrekullueshme. Kena pas një relat mësuesa nxënësa si më kanë shok. Si me profesorat e muzikës, si me profesorat e lëndëve tjera, ka kënë shumë, shumë, shumë e bukur. Shkolla muzikës do të mahet men për gjithë jetën, do të mahet men. A mund të atë regoshe dashur mos, qka ka pasur konkretisht diçka të veçanë, se ti po e flet me shumë pasion, me shumë dëshirë, me shumë pasërti, po në atë rego diçka? Pe përsërisha muzikë se jem ja, ka kënë Mimoza Rama. Edhe ishtë një përsërish shumë e mirë, shumë e talentume si artiste, shumë e përkushtume si mësuse, edhe po ashtu edhe profesorë tjerë, solfexhi, harmonisë, profesorë Oleg Gjirka, profesorish Ilsa Kola, Qamil Gjërizi, kanë kënë të mrekullueshëm, çdo që më cilësu, por më pas se krejt ai brez i shkollës muzikës, po kanë një mrekullueshëm. Edhe kina kalu shumë shumë mirë, ata sajot, ata kontrole teknike që i bashim, çdo gjë e bukur, shkollën e muzikës e moj mend çdo gjë e bukur. Nuk di që më thonë për shkollën e muzikës, veç gjithë që ako ka një mërkulli. Pastaj, muzit dashur si vijo jeta jote, ke përfunduar shkollën e muzikës në Shkodër. Pastaj, pra ti filove dhe u anonqove, pra njerëzit filluan të njëshin të mirë filten, pra Mimoza staka një këngtare profesioniste. Qëfar ndolli me ty pas shkollës e muzikës? E fillova të aktivizu i hira gjatë shkollës, u aktivizosha dhe me klubin e rinisërit e Vigut, me kinema punëtorin, me kinema verore. Pasaj kohë, po. Pasaj kohë që ishte e kënosha të sheshi, mides kur kishte festa, të organizote institucione bashkia e ta. Po, bashkia, prefektura që kanë organizua asaj kohë, po. Asaj kohë. Edhe marova shkollën, atëherë u njofta me burrin tem, u fejume, u martume, ndërprejva, për momentin ndërprejva më sa, dite. Sa ko ka qënë shkputja që ke ndërprejrë, pra shkputja ndërmjet asaj, në momentit që ti kryove familjen tënde, ato vështirësit, sepse për qënë nën, për herë të parë, për herë dytë, nuk është e leta apo jo, për të vazhduar edhe shkollë dhe karriere dhe fëmije dhe familje, gjitha bashkë nuk janë të leta asë një herë të bëhnë dhe të menagjohen mirë. E, për një 7-8 vjetë të kryova, bëjagive... Sa u rritën fëmija pak, po? Sa u rritën fëmija, se do usha pak më ju përkushtu familjes, fëmive, pa pra pasionin e kisha me kënu... Pa tjetër, pa tjetër. Me anë jam rritët e muzika, edhe pa thosh... Dihet aja. O Mose Dash, unë kam dëshirë të ndalimi në këto momente pikrisht tek emocioni i qënërit mama për herë të parë dhe për herë dytë. Ke dy vajzat mrekullueshme, Donën edhe Gjulien, që unë i përshëndes i pull fort, të dyja me talent muziket pa diskutueshme, po problemi është që na trego pak emocioni ku i ke marrë ato bebe ndorë. Dhe i ndanë emocionit në përmjet njëra tjetërës, ajo? Të dyja i kam, ma shumë i kam si kritike muziket, i kam shoqe kritike muziket, ata mi apin menime për çdo gjë, ata dhe bëm me pas një ditë shkat vogël, mam këto stonove, mam këto nuk e ke mirë, mam kja kam nuk të shkan, i kam shumë shumë të me këllush me vajzat, edhe momentin kër jam shtu me fëmine par, aja dihë se po kënë emocioni ma i malë,
edhe Si e kam thonë. përshkruan atë emocion, mimoze dashur? Si e përshkruan? Po, tash si me ta tregu, si çdo Se kanë nën ku kaluar të bësh. diku 20 e sa vite apo jo? 30. A, 30, kërkoj ndjes. 30. Edhe i qindë o zotë. Faleminderit se atash si një emocion si, si mund ta kenë çdo nën ku shtohet me fëmijën e parë. Si duket si kur ki kopçillin me dorë kur shtohesh me. Pa diskutim, pa diskutim. Po pastaj me Julian, me fëmijën e dytë, Julia e kishte atë emocionin e donës, e kishte atë impaktin, atë frikën sikletin apo kishte experience pastaj. A ta tregaj një histori të Julias? Po të lutem na trego, hajt marsha të keqen. Dosha për me pas djalë dytin. Okay. Por ne kisha vajzë, thash këtë dytin po tjetër do ta kem djalë. Aha. Edhe kur lina Julian, vjen doktori thot, u me i gjatë thot, ki bo një vajzë thot, mashallah 4 kile e 600 të talamet vajzët ki bo. Thosh pas kam bo në djala, jo, ki bo vajzët, pa qëpar vajzët, për momentin i heru mërzita. Për ma ka pru vajzën të dora, më duk si kur më shikaj, aja, Allah se kishtë hapë sytë, Po më duk si kur i hapi Gjulia sytë dhe si kur m'hinen atë rezet e dilit, m'hinen aty të shtrat, i thash, u, qëfar mërkullijet pas kam bë. Se asë një herë, mimoze dashur, a je i dakord me mua, asë një herë nuk duhet ta kundërshtojmë vendimin e Zotit normal, për gjinin e fmive. Vetëm urojmë që tjetë fmija mirë, shëndoshe mirë dhe normal, nëse shbajz apo djallë nuk ka rëndësi fare. I kam të mira të dyja nuk di. Ti kesh me jetë me shëndet, dy vajza të mrekullueshme me të vërtet, të jashtëzakonshme, të suksesshme, ne do të kemi fatin që në puntatat në vijim do të intervistojmë si njërën, si tjetrin për sukseset e tyre, por fillimisht ka filluar mama, iniciatora është mama, pastaj vajzat më pas. Mire dashur, pas rikthimi tënë pas 7 viteve, që fëmia edhe Dona dhe Gjulia u rritën, pra filluan gradualisht shkollën e tjere tjere. Si ishte rikthimi në muzik? Sa emocionuese, sa e vështirë ishte rikthimi ytë pas në muzik? E vështirë ishte se të dyja vajzat kishin talent për muzik. Të dyja ishin këngëtoret mrekullueshme, kanë marrë çmime në festivale, janë angazhu të bilbilat të shkodrës të festivalet këngëtore që në organizu, edhe të dyja kanë kënë të mrekullueshme, edhe kisha rënë në dilemen e si do të vazhdojmë të trija me një herë. Vajzave zdosha me anër prej mësimet, se thosha pambin prej mësimeve, edhe shumë e vështirë ishte. Shumë e vështirë. Si e menaxhove, dashur mos, si e menaxhove zemër situatën? Tash si e menaxhova, unë i prita vajza që pa bajnë një hira, unë e fillova të aktivizu nga pak, edhe prita që dojnë me bë vajza, a dojnë me bashkë në shkullë në muzikë. Pritës që dojnë ata që jo qanë zemra. Bravo. Edhe, e pare, Dona mori drejtimin që ka i të 28 nanori, ta du me marri një shkollën. Një ndër gjimnazet më të mira aktualisht në Shkodër, por jo vetëm edhe në rangë republike është ndër më të mirët, po. Po, po. Gjimnazin shtetëror, po. Po, ju kushtu mësimeve, Dona, ju kushtu shumë simeve. Po pas të i Gjulia, e pave dhe priqëmërin nga Gjulia cila ishte? Ashtu dhe Gjulia. Edhe Gjulia masa nej tha, do të marrë shkollën i hera, atëherë këtë e kam dyten. Do të vazhdej me kënu, a i herë pa marrë shkollën nuk aktivizohem i hera. Edhe Gjulia vazhdej shkollën i 28 nanori, edhe aja shumë zonë se mirë të dyja, shumë zonë se të mirë atë mërkullushme, e do në masa nej fjetaj pak të ju distancu pak muzikës, të do të me vazhdu dhe shkollën e naltë, vazhdu dhe shkollën e naltë, mori e lojtë shgëraf kuqe, për juridikë. Kurse Gjulia vazhdoj për diçka tjetër, apo jo? Ja dhe Gjulia, të një e të nga dhe Gjulia. Sa mirë, unë i përshëndes dhe sport dy mrekullit e tua dhe uroj suksese pa punë. Ndalimi tani mimoze dashur tek kënga. Nëse do të kemi një përmbledhje të përafërt, ne nuk po kërkojmë diçka konkrete 100% sigurt. Sa këngë ke realizuar deri tani, sa albume, në sa koncerte, në sa ceremoni, në sa aktivitete ke marrë pjesë, në një të përgjithshme? Zemër, unë
Nuk i maj mënë si numër, pa me marë pjesë, kam marë pjesë në shumë aktivitete, në shumë koncerte, po mi majtë me nuk i maj mënë si numër, jam angazhu ma ti për dhe në për Europë. Po, pa tjetë, unë e di shumë mirë që ti je gjithandej, sepse të Vi shohë, shumë të ndjekë në për. rrjetet sociale, të shohë. Ku ka qënë mendimi që publiku më i zjartë, pa diskutim, veqo Shqiprinë, se si publiku në Shqipri nuk ka pikë mbaro, po, në cilin shtetë tjetër të botës, sepse ti ke emigruar prej shumë vitesh, dhe ke parë botë më sy shumë heret. Kush ka qënë më artë dashës, cili publik? Në Zvicër, në Itali, Gjermani, nuk e di, në Greqi, në Maqedoninë e Veriut, Kosovë, ku ti je gjendur më mirë? Nuk e di me cilësu, ku do që ka shqiptar, unë jam një si me kënë shpiteme. Kërit, kërit, kërit janë të mirë, zdi këmë me thanë a Zvicrën, a Ameriken, a Belgjiken, kërit e dojnë muzikën. Shqiptartë, jashtë, kërit e dojnë, kërit njëkun, kërit respektojnë, kënojnë, bashkë me ne, Është kënojnë, emocion zinë vete, kanë, po. ashtë zinë, nuk di këmë e cilësu, për ma shumë që këto janë matë mirë. Janë njëse, ku ka shqiptarë, krejtë e dojnë muzikën. Krejtë, krejtë, Cili ka pavarësi qenë të shteti i lodhen. dashur, kërkoj ndjesë, cili ka qenë shteti i dashur që ke emigruar, pra ke vizituar dhe ke kënduar për herë të parë në fillimet e demokracisë? Në fillimet e demokracisë kam dalë një herë në Kosovë. A, në Kosovë, okej, Marta okay, po pa... Nena e shteti ka kënë Zvicra. A, në Zvicër fillimisht, okej. Okay. Edhe aqe kam punu ma shumë. Në Zvicër kam punu gati 15 vite. 15 vite janë bërë që ke punuar në Zvicër, bravo, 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 fantastike. Dhe tani e shkëputur disi nga Zvicra, apo je pozicionuar dikun do një shtet tjetër? Atëherë fillova të punu në Austri, Gjermani, Belgjik, Amerikë, kurse dasmat, disa dasma në Maqedoni, në Kosovë, në Shqipëri, po e po, në Pa Shkodër, diskutim, po e po. Shqipërinë e kemi tonën, pa tjetër. Ma të i për kam punu në atjen, në Zvicër. Atje kam punu ma shumë. Mimoze Dashur, sa këngë ke të publikuara deri tani? Kanë publiku ma, janë 15, 15 kanë. O, sa bukur. Cili është plani për të ardhmen? Edhe sa kemi ndonjë publikim të afër tani, je duke punuar për ndonjë këngë të re? Po për këngë të re, se është edhe sezoni dasmave, edhe duhet diçka një këngë Pa re për dasma. diskutim, pa tjetër. Edhe kam qejf me bëj një koncert recital live. Çdo gjë live. Okej, okay. Ku do e bësh? Ku do e bësh, zemër? Këtë hala nuk e di, të është i vese kam qejf me bëj një koncert live. Në no, 7 e 5 Bravo. prej Uroj ma. me gjithë zemër që ta bësh të realizosh këtë ëndër sa më shpejt që ti jetë mundur. Dhe uroj me gjithë zemër që ky koncert të realizohet nga gushti, që jemi edhe ne emigrantat pjesë e atij koncerti. Inshallah, inshallah, Do të qejf kam. ishte gjë e mirë. Pra, ky është ndër planet i tua të radhës, të afërt, jo shumë të largët. Bukur, bukur. Cila është një ditë e jotja normale, mimoze dashur? Pra, nga mëngjesi deri në darkë, një ditë normale, pa impenjime, pa muzikë, por një ditë e jotja e thjeshtë. A di nga Gracila se nuk kam fart në ditë kështu pa impenjime, çdo gjë kam të ngabrap, çdo gjë kam Ti si gjithmonë ashtu. Çdo gjë kam veç të ngabrap shpejt, shpejt, çdo gjë e kam me kohën e limituar për çdo gjë. Nuk di me dallu që sa du me najtë pushim, du me najtë sa të muqë lukë, ha, s'ka asë i ditë ashtu. Nuk ka asë një ditë. Ja, gjithë Po si shka... menaxhon e dashur, sepse unë kam dëshirë të theksoj, se ti je impenjuar shumë vite me muzikë, pra më ndihmo pak sa vite ke që merresh me muzikë konkretisht e dashur? 30 vjetë. 30 vite, më se 30. 30 vjetë. Ose Pra, ma shumë se 30. ma më shumë se 30 vite, po kam dëshirë të di nga goja dashur e jote Mimoz, si ka mundësi që ti kemi menaxhuar kaq bukur familjen, Mimozën, fëmijët, bashkëshortin, farefisin, gjithçka ti ke gjetur kohë për gjithë secilin prej tyre. Cili është çelësi i këtij suksesi? Çelësi i këtij sekreti që e ka arritur në perfeksion menaxhimin? Në thamë pasioni që kam për muzikën, aja edhe në ushtë adhe tipi,
edhe tipi jam shumë energjike, shumë energjike. Provenjes. Vrap me bë kët, vrap te vajza, vrap me bë kët, vrap me marr një këngë, vrap me mësu një këngë të re. M'pëlqen me mësu këngë të reja, s'ma çdo gjë me pas me të pasuru repertorin, mas me me të njëjtat këngë. Kudo që Bravo. shkojnë me pas këngë të ty, në shkojnë Kosovë, janë këngë të ty në që i dojnë, i adhurojnë, në Macedoni, në Shkodër, janë këngë tona, kudo, mik nuk këngë, e kry trevave. Pa Edhe diskutim, as rritë nuk e vënë në dyshim fare, sepse është shumë emocionuese, sidomos për ju e dashur që janë, ju që jeni këngëtar të muzikës live, që unë e kam si parim timin, unë e them gjithmonë që ai këngëtar që nuk këndon live nuk është këngëtar. Dhe unë atë ide nuk e ndroj asnjëherë. Nëse nuk këndon live, për mbari pikrisht për kënduar diku live, ti nuk je këngëtar. Dhe ti mimoze dashur që këndon gjithkund live, unë adhuroj muzikën live, është një tjetër sensacion, sepse për të kënduar me playback, këndoj edhe unë që si ja kam idejnë fare, këndon edhe X, Y, po për të kënduar live, aty është merita e gjdo këngëtari. Tani, në këto momente, dashur mimoza staka, me qfar muzike do ndali me fidhe mishtek Shkodra? Pra dua që të na këndosh një pjesë zë të vogël të një këngë shkodrane që ti e ke më shumë për zemër. Kreti ka për zemër. Kreti E ka di për unë, zemër. as nuk e vënë dyshim fare, po tani përzi Tash dhe mu një të fitu marsha të njëna. keqen. Mu fitu njëna i tash. Hatë keqen. Pran vera filloi me art, dhe bylbyli nis me knu. Ja jo drano filja e bart, Dil dritaret me nigju. O shpirt, sa të du, Na lini here, pole me mu. Faleminderit shumë e dashur O, Mimoz. Faleminderit të shumë na shpirt. kujtime këtu zina munal. E di mirë, po problemi është se ne kemi disa momente që do ndalemi në ditën e sotme, sepse do të ndalemi tek muzika e Shqipërisë mesme, tek muzika jugut, tek Kosova. Kështu që të lutem, do më ndihmosh deri në fund të Po intervistës apo tjetër, jo? po tjetër, po Hetë tjetër. marshat keqen. Mimoz, në përgjithësi, të lutem nuk e kam personale, të lutem mos më keq kupto. Në përgjithësi këngëtarët shquhen që jo që pinë pak alkol, abuzojnë disi me shëndetin. Si ka mundësi që mimoza staka as nuk pi alkol, as sigara, as i gjë? Na trego pak. Abon habitem se krejt kolegët, kolegët pin, duhanin e alkoholin e tana, nuk e di, s'm ka pëlqyu kur me fillu alkoholin, as njëherë, kam dash me kenë e vedishme për çdo gjë me Nën kenë kontroll, që ta kishë gjithë në shka nën kontrol, kontroll. për gjithë shka, po. Bravo, bravo, Edhe sepse... duhanin, po vërsi se jam mërzit, kur i kam lanë vajzat në shpije, din zemre jeme, kur i lesha Pa vajzat e i që në kërë, diskutim. e kur nuk e fillosha duhanin, më mirë beshe një CD, një muzikë relaksuse, se sa me fillu duhanin. Nuk ka pëlqy kur duhanin me Sepse fillu. është një shprehje e hershme diku që në fillim njeriu e pi cigaren. Pastaj cigarja pi cigaren dhe në fund cigarja pi njeriun. Po, Se është të merr vërtet. jetën, kështu që është e vërtetë ajo që thua ti, unë e di shumë mirë që ke patur momente shumë të vështira, pa diskutim, ashtu si çdo kush në jetë, por sidomos ju artistët që jeni anë mbar botës, gjithandej me koncerte, edhe normalisht që vështirësit janë edhe më të mëdha, edhe fëmijët e vegjël, aty vështirësia dhe dhimbja e një nënë shtohet shumë më shumë se sa një nën tjetër. Por bravo për atë çka ti si Mimoza Staka ke arritur, bravo për dy mrekullitë tua, bravo për atë çka ti ke investuar dhe ke insistuar gjithmonë për arritjet e tyre dhe i ke mbështetur shumë, shumë fort dy vogluset e tua që tashmë nuk janë vogluse, po në sytë e tu janë gjithmonë vogluse, Po gjithmonë, për një dhe e herë. ke menaxhuar situatën shumë mirë në perfeksion. Mirë e dashur Mimoz, e kaluam atë provën, nëse mund ta themi kështu, e kaluam atë pjesën e Shkodrës që ti e ke për zemër, që ti këndon shumë shpesh në dasma, në festa të ndryshme, muzik live në Shkodër.
Tani, në konkretisht i ke punuar disa vite në Zvicër, diku the 13-15 vite. Bravo. Cili ka qenë ai repertori që ke përdorur më shumë, ose cila ka qenë kënga që ti ke kënduar më së shumti në atë shtet? Kur kam shku në Zvicër i hira, të mova këngë të Shkodranë. Kur shëson kam marrë për Shkodrë, do të Pa ne këngë të diskutim. mija. Kur e shisha se të aty fillunën janë të Kosovës, janë Janë Paqedonisë, të përzier janë emigrantët, po. Tropojës, janë Veratit. Atëherë fillova të e pasuru repertorin, të kënu këngë krejt të revave, gjdo të revet Bravo. në Cila ka pushtatën të qenë kënga lirë. që ke kënduar më së shumti në Zvicër? Se kam dëshirë të na këndosh tani. Zvicëra, Po. Zvicër kam kënu shumë kënë, po. Kja që u bëhit Gjamadani via via, se kja kënu e gjithë. Është e vërtet, këndoj gjithkund, po thash që talin nim Gjamadanin për në Kosovë, për atë. Franco, so. Ska problem, okay, pozicionohemi tani te Gjamadani, pastaj për Kosovën do gjejmë diçka tjetër. Po. A Okay. me kënu lajt? Me kënu kongen lajt? Një grimcë të vogël. Kam një lot pikon si arë, se në Shqipu jam shqiptar, dhe kur malet i mblungura, për atë vejkon kësë jam mora, dhe kur malet i mblungura, Lëngura, për për atë atë vejkon kësë jam kësë jam mora, mora, os gjamadanin dhja bia, është është Kosova, Kosova, është është Shqipnia. Shqipnia, dhe së zemër që felia, sa e madhe, o a Shqipnia. Dashurim veteje. Po unë thash se po të ndimoja pak, po ja, të ngatrova. Ja, se nga trend. Kërkoj ndjes. Ja, se nga trend, Falimderit, Daniel. falimderit i dashur mi mos. Mirë, kur ke vizituar disa vendet botës që janë diku sa shtete ke vizituar në përgjithësi pak a shumë? Shtetër. Sa Po, kam duash. vizituar. Sa dush, sa Sa dush kam duash. vizituar. Mirë, atë ka të nduar ndo njëherë e dashur mimoza staka ideja që se ti ke parë botën prej shumë vitesh. Pra atë ka të nduar ndo njëherë ideja që unë do lë Shqiprin, do marë familjen edhe do pozicionohen për shembol në Zvicër, ose në Amerikë, ose në Belgjikë. Atë ka të nduar ndo njëherë e ndjesia e emigrimit? Jo, nga që unë e vetë e busha e emigrimin, thosha kam frikë se ma vuna dhe familja e emigrimin. A dhe ata kanë vujt pa ka shumë se kur Pa ikre, diskutim. a dhe ata kanë vujt pa prapi, asë më ka të ndushëm. Dhe Bravo, kam më vujt pëlqen shumë. pjesën e kam vujt jashtë masët e emigrimin, tepër. Pra, në këto vizitat, në këto koncertet, në të kënduarit live, gjithandej e dashur Mimoz, si ke realizuar, ultimet? Pra, ke qëndruar për shembull 2 ditë në Zvicër dhe edhe 5 ditë në Shqipëri apo anasjelltas, apo si ke menaxhuar kohën, si ke shkuar, ke ardhur shpejt e shpejt? Gracila, ata vitet e para kanë qenë të mërshme. Pa Të mërshme diskutim. kanë qenë se nuk kanë qenë 2 ditore. Kanë qenë me mujë, nuk kanë qenë 2 ditore vitet e para. Dhe na kina punu me vizë punet, o do të me vizë punet me punu edhe o do të me shfrydzu vizën e punës. Sa më shumë që ti ishte e mundur. Sa ma shumë që ti të mujton, edhe ka kenë shumë të merë atëherë. Se s'kan kenë as kamerat, as kan kenë ata telefonat kështu me rrumëllaçe, ata kanë kanë as telefonat kështu me fol në kamera s'kan kanë. Edhe se di kur i kujtaj tham si kanë përballu, si kanë Është e përballu vërtet. pasmall, nuk e di si kanë përballu. Në shumë e vërtet. Po që ja ki dalë gjithmonë, që unë të Ja përgëzoj kanë dalë, pa ja fund e kanë. dashur. Të përgëzoj me të vërtet shumë, unë e citova e cika dhe pak minuta më parë që e ke menaxhuar, sepse ti jesh aq shumë larg një mami e re, një nënë e re,
një nanë e re, të jesh aq shumë larg nga familja dhe ta menaxhosh situatën aq mirë që të rrisësh dy vajzat mrekullueshme dhe ato vajzat jenë aq të suksesshme në ditët e sotme, është me të vërtetë një privilegj sepse ne kemi parë në shkodrën tonë të dhimbshme, por jo vetëm shkodër, gjithandaj që ka patur familjar fatkeq që duke i qëndruar shumë afër fëmijëve të tyre, fëmijët e tyre kanë marrë fatkeqësisht rrugë të pa dëshëruar, apo jo? Kështu që imagjino, ti shumë larg dhe fëmijët e tu shumë suksesshëm. Nga ana tjetër, familjar, shumë afër me fëmijët e tyre, por që fatkeqësisht fëmijët e tyre kanë devijuar në rrugtimet e tyre etj etj, kështu që unë të përgëzoj me të vërtet shumë. Faleminderit, unë e pavarësisht se kam qenë larg telefonin çdo orë, çdo minutë kam ndajt me vajzë, kam ndajt shumë afër, pavarësisht se larg, pa shumë afër me zonin tim, ty unajt, ty këshillu, më kanë ndihmu shumë bashkëshorti, më kanë ndihmu shumë nga baba, shumë kanë ndihmu familja. Pa diskutim. Ama dhe vajzat, faleminderit. Por edhe vajzat si individ, po. Vajzat e kanë më kanë shpërblyer atë sakrificën e madhe që kanë bërë, më kanë shpërblyer shumë herë. Pa diskutim. Më kanë shpërblyer me jetën, me si u banën shumë të aftani e tyne. Pa diskutim, një knaci e veçantë apo jo? Shumë. Mimozë e dashur, do të kisha dëshirë në këto momente që të mirja një mesazh sensibilizues për gjithë ato nëna, pak a shumë në pozicionin tënd që kanë pasion muzikën, por jo vetëm, edhe një pasion tjetër, por që për arsye të ndryshme nuk mund të ndjekin, për arsye të ndryshme kanë problemin e fëmijëve etj. Cili do të ishte ai mesazh sensibilizues për këto nëna që mos të dorëzohen, por edhe familjen mos ta shkatrojnë? Pra tjene edhe për familjen si puna jote, tjene edhe për muziken, edhe për karrierën, edhe për punën, për gjithçka. Si çfarë do i përcjellje? Unë i përcjell, ti je luftarake. Ti je luftarake, me mbrojt familjen, me mbrojt pasionin e vet, me pas besim te vetja për çdo gjë. Me pas besim, unë nis me besim që unë do ta realizoj këtë po tjetër. Ama me kanë edhe luftarake. Pa diskutim. Unë nuk hinën, nuk qanë një, du të me kanë po tjetër luftarake. Guzimtarë, me marë guzimin. Gati, nëse mund të themi, ju kërkojnë djezë dashër miqë, mund të themi këshu guzim gati dhe në marri. Në marri, është e vërtet, shumë e vërtet. Është vërtet që duhet jemi, pavarësisht nga një herë edhe mund të stepemi për situatat ndryshme, por është shumë e vërtet që ne nuk duhet dorëzohemi asë një herë. Femra, me të vërtet që është shumë krijes e ndjeshme, por nga ana tjetër medaljes, është edhe krijesa më e fortë, sepse është vetëm femra që sjell në jetë një krijes tjetër, është vetëm femra që lufton edhe del fitimtare. Jo se mashkulli, nuk duhet të jem absolutisht për mos ta vlerësuar pozicionin e mashkullit e tjerë tjerë, po si femra s'ka, rashe vdigja, pik mbaro. Ta shi, ta kalujmë pak si galat, kur smuret një femër nuk bën zë, vazhdon e punon, vazhdon e merret me gjithë shka me menagjimin e familjes e tjerë tjerë. Kur së murët bashorti burri i shtëpis, oh, këtu e oh atje. Kam familja në këm. Gjithë familja në këm, gjithë komshit e dëgjojnë. A i harrojmë të ato, nëse e në ushtë ashtë në dhim krytë, në ushtë a kena të që i harrojmë të ikon, veç një nëj gati atinti. Êshtë të vërtit. E dashër Mimos, përveç e kishe dëshirë që në planet i tua të të ardhmen të ishin pikrisht të ishte koncerti recital. Cili është një plan tjetër që e ke planifikuar për të realizuar përveç recitalit? Kam një hira plane përveç një kongë që dhe me nëzjerë, që të ka është ma përbora, një kongë që dhe me për sezonin e dosmave. Pra, dhe me thanë, po punon për atë këngë? Po, do të baje dhe një kongë tash për hitet verore që e organizot e Bluskaj për shdo vit. Pa, diskutemi, përshëndesim fort, përshëndesim dhe suksesit gjithve. Pa tjetër. Mirë dashur, do ndalimi tani tek pikrisht tek pjesa jugore e Shqipërisë, një këngë nga jugu, një fragment të vogël do të kishim dëshirë ta shijonim së bashku. Një këngë, një gjume, pa bëjt një që e dina po thuj sekret. Okej.
Sa herë në gëzime festa, njerëzia kur festojnë, pogonishtën valen preferojnë. Pogonishtë e vale bukur, e kërcen sot Shqipëria, është tradit o nga qamëria. Faleminderit shumë e dashur, faleminderit Ignaci e veçantë. E diti që unë adhuroj të kënduarin in live, e kam cituar, e them gjithmonë dhe do ta them gjithmonë. E adhuroj ato persona që këndojnë live, këngëtarët e live-it unë i adhuroj. Bravo e dashur. Tani do të ndalim te Kosova. Çfarë do përgjigjim nga Kosova? Pra, përveç se Xhamadanit se e zaruam, po tani të ndalim në një tjetër këngë të bukur kosovare nga shqiptarët e Kosovës, që i përshëndesim fort. Allo një përshëndes. Ha, qa do të këndosh nga Kosova? Shumë di të Kosovës, shumë di, po këmë e këmë në dash. Në një gjithë buku shu? Diçka alegro, apo diçka... Qa duesh ti, qa ta kishti më të letë? Jalla mor bëllë bëllë, që po kënon Kosovë, Jalla mor bëllë bëllë, që po kënon Kosovë, o më ka mor madhi, veç me ty me folë, Jalla më ka mor madhi, veç me ty me folë, për dit latë si zezës me përpike me, a im do gjemori. Mashtë të keqën, faleminderit shumë e dashur, faleminderit për çdo interpretim të ndin. Nëse ke një këngë që ke dëshirë të na përshëndesësh ekstra, me knaci mund të shiojmë, nëse jo, ne do të vijojmë me, kemi përgjithër disa fotografi nga arkiva jote, disa fotografi të bukra, tjeshta, që bartin shumë emocione, memorie që janë të pazëvëndësueshme, kështu që do ndalim tek fotografit apo tek kënga? Okej, okay, ndoshta edhe këngën e kënaqë se e kam gati me kënu. Sa gati është kjo për të kënduar, o zot. Mirë, e dashur, po të jap pak mundësi që të pushosh pak. Ne do shohim bash fotografi, do i komentojmë së bashku dhe pastaj për mbyllje të intervistës do të kemi kënaqësinë të shijojmë një tjetër moment, një tjetër këngë nga zëri i të mrekullueshëm. Kemi këtë fotografi. Do e komentojmë së bashku këtë fotografi e dashur? Dhe më nuk e shaf mirë foton, po... Me afru më afer. Po, do përpiqemi që të afrojmë qik më afer. Do na ndihmoj regjia jonë e mrekullueshme në këto momente. Vetëm pak. Kemi Mimozën, DJ Besi, kemi dhe du muzikantë të tjerë, kolekte tu. A kina kënë tash për poshtë, kina kënë në ka organizu anatorës. Bravo. Dile në ishim, po. E kalu me shumë mirë. Fantastik. Bravo. Mirë, kalujmë të këfotoja tjetër. I përshëndesim kolekt, e përshëndesim DJ Besin e mrekullueshëm. I mrekullueshëm është. I përshëndesim të tre fantastik. Një foto artistike me pëlqen shumë, si gocë e re. Ti e re gjithmonë, po këtu dukesh 20 vjeç. Këtu kam kënë të shku para një vit ka këtu. Të hitet të koncerti viti 3 që organizohet për çdo vit të Blue Sky, edhe kam kënë të studio Joni. Po shumë Joni bukur, me pëlqen shumë, kjo foto shumë profesionale. Ashtu më rekullushe me Joni. Ajtë shumë rani, dirësa danë për televizarta, do të bëjtë bukur të. Po problemi është që Mimoza stak ashtë e mrekullueshme, sepse kur nuk është Mimoza, nuk është asë parukiri, asë estetisti, asë make-up artist, asë kush. Mimoza është e para, pasaj të tjerë të vinë. Mirë e dashur, ndalim i tek foto e radhës. A e shikon? A mundesh të na komentosh një moment, na i përshkruash, të na i tregosh kush janë ato artistat ty me ty? Artistat janë... Të na afër më afër, zemër. Do e afër më afër, po, do mundohemi, do përpiqemi në maksimumin tonë. E po, të janë, e po.
është Vasili Buzoki, janë të mrekullueshëm, janë korçar, bashkë me vajzën e vet. I Edhe që përshëndesim bashkë fort, pa punu, diskutim. janë artista të aman të mrekullueshëm. Kina I bashkë punu përshëndesim. bashkë në shumë mramje muzikore, prapë jena një mramje muzikore me datën 7, jena bashkë me ta edhe janë korçar. I përshëndesim fort, duke shpresuar që një ditë do i kemi edhe në studio. Kuptohet nëpërmjet Skype-it, po pse jo, edhe fizikisht do të ishte më mirë. Ndalemi te kjo dasma këtu. Dasëm të. Kjo dasma e bukur. Kjo dasma të është di. Ja, do të ndimoj regjia jo në mrekullueshme të afroj pak planin tënd në mënyrë që ti të e kjo shikosh edhe më dasma qartë. jena që një është martu nusja kosovare edhe dhëndre i shkodran. A, me pëlqen shumë. Edhe ka Bravo, i shtu të mirë. përshëndesim. Jetë Edhe në lumtur. shmesutin janë të mrekullushëm të të. Mirë, foto e Kodi. radhës është kjo këtu tani. Prap me motrat e mija. Jena me E, motrat. shikon që fa mrekulliet, unë i përshëndes motrat e tuat, Në mrekullush me i jena përshëndes fort. Unë me jena tjetër një jashtë zakonisht Gërcila. Jena me jena tjetër një jena, për çdo gjë jena një me mo. Ata janë shoqe. Pa diskutim. Ato janë dashurinë vete. Foto e bukur e thjesht. Kja është në Deti që zonë, ti e në adhuron. Velipoj, në Velipoj. A, shikon. Jena kem Vizitoni Shqiprinë para... dashur miq, mos shkoni në përvende të tjera të botës për të bërë plazh, po vizitoni Shqiprinë posaçërisht vizitoni Velipojen. Velipojen e kemi atë mesazh promocional. Na Falas. kanë para 4 ditë këtu në Velipoj. Ah, ajo Velipoja sa më mungon, vetëm Zoti atje lart i di. Mirë, vijojmë me një tjetër moment, me një tjetër foto të përzgjedhur. Mi mos kush është këtu i dashur? Kja është kurqorja, vajza e Vasilit, koti. U, po, vajza Vasilit, se aty ishe me kaqorella këtu nuk e njoha. Hajë përshëndes po shumë, vijojmë të këtë tjetër foto e përgjegër. Është artiste me këllushme, koti. Pa tjetër, pa tjetër. E kjo është këto foto ashtë... ndër vite. Pra, këtu kemi nënën, babajnë dhe katër motrat. Si do e përshkruash këtë foto? I ka disa vite kjo foto. Emocion i pa po am Gracila. Jina, kja foto, po kënë baba shumë i smur, edhe një motër e kishin në Itali. Unë e smurëta në Zvicër. Po. Edhe thot baba, tu me mlel edhe i herë vajzat, do të bërë dhe një foto të funit tha, se kam frikë se s'ka me mujtë ma me bë foto tha. O, qa emocionin, a këpute shpirtin. Edhe me këtë foto, baba jam nuk ka që ma prej shtratit. Po mos më thua e dashur që kjo është fotoja e fundit që keni patur familjarisht. Po, fotoja e fundit që kam ba e në familje me babin e me mamë, e me motra. E, emocion e, vete. Po, pa histori që sa herë që unë e shak, s'fa të qare po për lotu se po më kap dritje. Të lutem tani, ne emocionet janë mëse normale, po ne kemi knacin që ta përfundojmë intervistën pa lot, sepse... Normal, normal, normal. Është, nuk dua që ti të ndihesh keq, dua që ti të ndihesh sa më mirë. Ne kemi realizuar këtë bashkëbisedim, këtë intervistë bashku për qef, për dëshirën time, për shumë kohësh, të falenderoj që gjete kohën, edhe do kemi më duket një foto të fundit, ose edhe dy tjera më duket se janë, nga ato që unë kam përzgjedhur, po janë edhe disa foto, edhe 2-3 foto. Pra Tu kemi... Prap është e njëta foto, familja. Prap është e foto, mas i kina bë foto, në kina shku një lokal, edhe tha bë bëdë në bëllë edhe një foto tjetër këtu. Prap është e njëta di që kina bë foto. Pra, ju ka qënë foto e realizuar në studio profesionale, kurse kjo është në restoran. Po, po, në restoran. Mirë, kalojmë të këtë diçka tjetër? Nëna dhe baba i të ri, pra, kjo ka disa dekada, besoj. Shumë, shumë, shumë ka. Si do e përshkruaje një foto të tilë, mimoze dashur? Nuk e di, ne në kam pa njerëzi që i ka njohë, ka kënë qitë një nërqitë të të modë bukrat Shkodrës. Shkodrës, bravo, sa po doja ta thoja, po ma lezove mëndje. Po, njerëzi që i ka njohë në kini pas,
prenë një nërqiptet më të bukre që ka pas shkullë dërë. Por jo vetëm bëtë bukra e dashur mimos, më falë që të korrigjoj, por e ndërqiftet më të mira. Jo vetëm bëtë bukra, po edhe më të mira. E moj me në babën tem, e mërët e babën nonën Hopa, e qutët e shtrati, Hopa, po nisha bugën. Kemi edhe një foto të fundit e dashur mimos, më duket është fotoja ku janë dy vajzat e tuat mrekullueshme, unë i kam përgjedhur për t'i vendosur në fund të këti inserti, për t'i komentuar zbashku që shia mbitort, nuk e di nëse i kemi në këto momente, besoj që po, besoj, kam besim të plot, që kemi dhe foton e fundit. Ku e kemi foton e regji dashur, më ndimo pak të lutem në mënyrë që ta përfundojmë. Se kemi foton, pse nuk e kemi neve këtu. Bëhet fjalë pikrisht për një foto të përzgjedhur që ndoshta unë jam gatruar, por do të kisha dëshirë që ta komentonim edhe këtë foto të fundit. Ju kërkoj ndjesë, si ishte faji im, personalisht ishte faji im, kështu që do e kemi fotografinë e përzgjedhur, do e kemi në këto momente, patjetër. Është ndër ato fotografi që vetëm një nën di ta përshkruaj. Kështu, në perfekcion. Këtë e kina bon në shëngjin, e kina bon si e komenton vajza jote e madhe dhe e vogle, si e komenton? Si e komenton si foto, si ndjesi, si emocion? Nuk di se si me përshku, Gracila. Këta janë shumë të lidhona me njën atitën, shumë të lidhona janë modrët me njën atitën, dëshni janë, po fumë, dëshni këmë, dëshni zi që me tanë për këtë i bëjtë. Êshtë edhe diçka tjetër, se unë po e kuptoj që ti e shumë emocionuar, duhet të ashtoj unë këtë gjë e dashur mimos, ma lejo të lutem. Këto dy motra kanë dashur të lishikues, kanë një lidhje me njëra tjetërën, si tezet e veta, pra si motrat e mimozës, si që keni qënë ju të lidhura me njëra tjetërën, këto të dy bukuroshe e transmitojnë pot njëjtën lidhje. Shumë e vërtet, shumë vërtet. Se unë e di edhe e thash me përgjësin më të madhe, me sigurin më të madhe, këshu që nga që ty të kapi emocioni, unë doja ta përfundoja emocionin tënë. Këtë foton e kam zmadhu, e kam punë në shpi, e kam bëtë madhe, se më përqenë nërë fotot më të bukra që ta më në konë shpreha dashnin për njëna tjetër. Bravo. Bravo, bravo. Mi e dashur, mimoza staka, unë të falenderi shumë pa fund për emocione që na dhurove, pavarësisht se ti ishe shumë gogja, shumë emocionuar, por unë falenderoj edhe për ato emocione, falenderoj për të kënduar in live, falenderoj për gjithë shka të bukur që na ke të rëguar, për shëndes fort, uroj gjithë të mirë në jetën tënde. Do e përfundojmë këtë transmitim dashur të leshikues me një këngë që mimoza staka e ka përzgjedhur në këtë përfundim të kësaj puntate. Ati e falim lirë shumë, Gracila. Po fillaj, a shkodrone kja konga? Qka të duash t'jo jetë? Mos e qaj kokën fare, ne do e përfundojmë këtu dashur miq, takohemi së bashku të shtunën e ashme, ju ndërko vazhdojnë e shioni zërin e mrekulueshëm të këngëtarës e minjohër shkodrane, për jo vetëm, mimoza staka, bashkë natën i mirë. Shkoje vi ka dira jo të tu ishë ti, nanën në dritare me pati o shpirt, shkoje di ka dera jo të tu ishe ti, nanën në dritare me pati o shpirt, o shpirt sa të tu në lujhere fol me mu, jetë jemë për mas të jetë ka maru, o shpirt sa të tu në lujhere fol me mu, për mës të jetë jetë i me ka maru. I mordjanë nga dritare pse vajton, e nga gjumi mu më zgjove qa kërkon. Hajt, hajt, shpirti im me gëzime dhe dëshir, unë jam dështë nëri jotë në të në mirë. Hajt, hajt, shpirti im me gëzime dhe dëshir, unë jam dështë nëri jotë në të në mirë.